Përshëndetje të gjithëve, live nga ekrani News 24, mirë se vini edhe sot në Sport News, në takimin tonë të përditshëm sportiv. Do ta nisim në fakt me fokusin tek Vllaznia, sepse Vllaznia nuk është më një surprizë e bukur, por ama është një realitet i bukur, me shkodranët të cilët janë rikthyer aty ku i takon, në maj. Duhet thënë që Kuqe Blut investuan shumë gjatë mercatos së verës me një synim të qartë edhe të vetëm, titullin kampion. Një nga afrimet më të bujshme gjatë kësaj mercatoje për Vllazni, por jo vetëm, ishte Liridon Latifi, ish futbollisti kombëtares, që kam kënaqësinë ta kem në këto momente në një lidhje përmes Skype-it. Liridon, përshëndetje. Faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit edhe për ju. Në fakt pikë së pari dua të më shuash një kuriozitet. Çfarë ju bindi të riktheheshit në Super League? Ishte një vendim le të themi i papritur. Vitin e fundit nuk po kaloja mirë te skuadra dhe nuk kisha ndeshje shumë dhe doja që të kthehesha dhe të bëja prapë një kampionat të mirë, që të vazhdoja karrierën time prapë në ato nivele që isha më parë. Kjo ishte, domethënë, arsyeja më e madhe që u binda për më u kthy. E qartë, në fakt u përfol shumë gjatë mercatos së verës për ju, ishte dëshirë jo vetëm e Vllaznisë, po ju pse zgjodhët Shkodrën? Të drejtën, ata që deshën me marë, morën, dhe vëthëm Vllaznia ka qenë e interesu me ma shumë për me marë, pra ndaj edhe më kanë marë. Vetëm kjo ka qenë arsyeja pse unë ka marë në Shkodër, edhe gjithësësi jam shumë i knaqën që kam zgjedhur. Mirë, tani që i rikthyer, si po të duket kampionati, është në fillim, të duket le themi më cilësor, apo më i dobët? Të them drejtën, nuk shoh diçka shumë si më thonë ndryshe. Nuk shoh diçka ndryshe, po, nuk shoh diçka ndryshe, është një kampionat tamam shqiptar, i fortë dhe besoj që do shkoj gjithçka në rregull. Të rikthehemi pak pas në kohë tani, keni qenë pjesë e Skënderbeut të famshëm, dy tituj të fituar, pjesë e fazës grupeve në Europa League. A mendoni se Vllaznia apo ndonjë ekip tjetër, le të themi Superligës, tani që flasim apo në të ardhmen e afërt mund të arrijë le të themi këtë sukses? Flasim për Skënderbeun e shkuar, për Skënderbeun që ishte është pak vështirë të bëhet prapë një skuadër e tillë, sepse vetë lojtarët që ishin aty dhe cilësia si skuadër dhe vetë koka, mund të them, e presidentit që ka bërë gjithçka në mënyrë perfekte, do jetë shumë e vështirë për më u bë edhe një herë, por gjithsesi nuk është e pamundur, gjithçka është e mundur, sepse tash puna e anës financiare po bën gjithçka të mundur, kështu që nuk mund të them se është e pamundur një gjë e tillë, por që është e vështirë, sepse vetë cilësia e lojtarëve që ka qenë jashtëzakonisht i mirë dhe do të jetë vështirë që të bëhet prapë edhe një herë. Por gjithsesi le të shpresojmë për sa më mirë. Në atë periudhë keni kaluar, le të themi, majat e karrierës tuaj, mund ta quajmë kështu, morët një ftesë edhe nga kombëtarja. Në këto momente ju mungon, le të themi, fanella kuqezi? Po, ato ishin momentet normalisht më të mira të karrierës time dhe kisha edhe ftesën nga kombëtarja, kisha edhe ndeshje të luajtura me kombëtarën, normalisht që mungon, edhe kjo ishte një arsye më tepër që unë të kthehesha këtu edhe të isha në fokusin pak a shumë edhe të kombëtarës, sepse për mu normalisht që është shumë e rëndësi që t'jem pjesë e kombëtarës, është një ndjenje e jashtëzakonshme dhe shpresoj që ta arrij prapë. Pra, po më thuaj që sigurisht kombëtarja mbetet objektivi joti, por më thuaj si e ke parë kombëtare nga larg këtë periudhë, si të duket? Po, e kam ndjekur çdo ndeshje dhe më duket jashtëzakonisht mirë, kanë bërë shumë gjëra të mira dhe shpresoj që të vazhdojnë me këtë ritëm, sepse kanë tregu cilësi dhe kanë marrë edhe pikët e nevojshme. Mirë, unë them të rikthehemi prapë sërish pas në kohë tani, për të parë pak karrierën tënde në formë kronologjike, shkurtimisht, ju larguat, le të themi, për jashtë, për në Hungari, për një shifër rekord, afër 1 milion euro tek Akademia Puskás. Tani që e she nga kjo e tashme, ke bërë një vendim, ke marrë një vendim të duhur në atë periudhë? Ishte lëvizje e durë?
Nuk di çfarë të them sepse që nga fillimi kur kam shku aty kam pas gjithmonë kam pas probleme me lëndimet që nga momenti kur kam shku do të thotë ndoshta nuk ka qenë edhe zgjidhje e duhur sepse nga një herë edhe stërvitjet ju duhura të vinë deri tek lëndimet. Pra, ndoshta më mirë do të ishte që ndoshta të kisha zgjedhur diku tjetër, po gjithsesi kam mbaruar ajo etapë, nuk shikoj më mbrapa, jam shumë i fokusuar për sezonin e ri që ka filluar dhe shpresoj që të ecë ashtu si ne mendojmë me skuadrën e vllaznisë, sepse po kemi filluar dhe kemi bërë një punë shumë shumë të mirë edhe gjatë pregaditjeve që kemi pas, shpresoj që të vazhdoj këy me këtë ritëm. Pra, mundemi që nëse ka diçka që nuk shkoi në aventurën tuaj jashtë, e provuat edhe tek Sherif Tiraspol, ishin dëmtimet? Të drejtën të Sherif Tiraspol isha 6 muaj të domethënë isha 1 vjet vazim, por që 6 muaj të parë isha në gjendje shumë të mirë dhe po luja ndeshjet, po pas 6 muaj erdhi puna e koronavirusit, ku u ndalen të gjitha aktivitetet sportive, edhe 6 muaj domethënë shkuën hoç, mund të them, sepse nuk kishte as kampionat as asgjë. Kjo ishte arsyeja pse nuk arrita që të shkëlqeja më shumë atje. Duke shpresuar që gjërat të shkojnë sa më mirë edhe të kemi dhe fatin në anën tuaj, mendon se është vllaznia tani mundësia për të rikthyer sërish në maj? Prandaj edhe kam zgjedh vllaznin sepse e shoh si pretendent edhe me bletë që ka bëu edhe me si them prezidenti ka bërë një punë shkëlqyeshme, edhe trajneri stafi, gjithë komplet, jemi duke bërë një punë shumë të mirë që edhe unë të shkëlqej, dhe më thonë, edhe unë të marrë meritat e mia, ku shpresoj që ka dhe unë mos t'i zhgënjej, sepse nga njerë është puna edhe fati, po është, mendoj që është puna me madhe, është punës tënde, qëfar ti bënë edhe unë besoj të ajo dhe shpresoj që t'i arri objektivat e mija, gjithësoj edhe objektivat e klubit. Çfarë ka diçka që të pëlqen më shumë tek vllaznia tani, edhe ndonjë gjë që ndoshta do doja të korrigjoja? Po, më pëlqen shumë grupi që kemi, futbollistat, kemi një grup shumë pozitiv, jemi të gjithë afër njëri tjetrit edhe kjo është një plus shumë i madh, që ne të vazhdojmë dhe të jemi pretendent deri në fund të kampionatit dhe jam i bindur që kjo do të ndodhë. Në fakt, ju e keni nisur mirë, e nisët me gol ndaj Laçit. Objektivi, le themi, personal dhe çfarë pret nga ju stafi drejtues apo trajneri Bërdariç, se besoj në Shkodër ju kanë pritur shumë mirë. Po, më kam pritë shumë mirë gjithë, edhe tifozat, edhe gjithë, edhe jam shumë i kënaqur, i falenderoj shumë gjithë. Dhe shpresoj që t'ja u kthej mbrapsht. Për momentin objektivat e mia janë që të shpallem i kampion, që ta ndihmoj skuadrën që të shpallem i kampion dhe tjetër nuk mund të them, nuk kam ndonjë syne, ndonjë cak që mund të them për shembull do bëj kaç gol ose kështu sepse nuk jam ashtu, nuk jam as i lloj lojtari, du vetëm t'ja lë punës edhe shpresoj që të vazhdojmë kështu. Unë juroj sa më shumë suksese, sigurisht, dhe të falenderoj shumë që ishe me ne sot në Sport News. Faleminderit edhe për juve. Ishim me Luridon.